Në kuadër të ditës së Europës, presidenti i Këshillit Evropian Antonio Costa ju drejtuai qytetarëve shqiptar me një mesazh ku vlerësoi rrugën evropiane të Shqipërisë dhe konfirmoi mbështetjen e Bashkimit Evropian për anëtarësimin e vendit. Në deklaratën e tij, Costa tha se shqiptarët duhet të konsiderohen si qytetarë të ardhshëm të Bashkimit Evropian, duke theksuar se projekti evropian është ndërtuar mbi paqen, bashkëpunimin dhe unitetin mes popujve pas përfundimit të luftës së dytë botërore. Të dashur qytetarë shqiptar, po ju drejtohem sot si anëtar të ardhshëm të Bashkimit Evropian. Në ditën e Europës ne festojmë projektin ton të përbashkët evropian, kur anëtarët tanë themelues zgjodhen unitetin mbi përçarjen dhe bashkëpunimin mbi konfliktin. Ata vendosën të ndërtojnë një të ardhme paqe, liri dhe prosperitet mbi hirin e luftës së dytë botërore. Ne besojmë se ardhmja juaj është në Bashkimin Evropian. Presidenti i Këshillit Evropian vlerësoi gjithashtu progresin që Shqipëria ka bërë gjatë vitit të fundit të negociatave me BE-n, duke nënvizuar rëndësinë e vijimit të reformave për të çuar përpara procesin e integrimit, po bëhet një punë shumë e madhe për të bërë këtë realitet. Shqipëria ka bërë një përparim të konsiderueshëm me negociata gjatë vitit kaluar. Ju inkurajoj të vazhdoni në vrudhjen e reformave. Së bashku do të ndërtojmë një të ardhme të përbashkët europiane rroft Europa. 9 maj është Dita e Europës, festa që shënon bashkimin e popujve europian dhe paqen mes tyre. Kjo datë lidhet me deklaratën historike të bërë nga ministri i jashtëm francez Robert Schuman me 9 maj 1950, që i hapi rrugë themelimit të Bashkimit Evropian. Ai propozoi që vendet europiane të bashkëpunojnë ekonomikisht dhe politikisht për të shmangur luftrat e ardhshme pas luftës së dytë botërore. Në shumë vende europiane 8 maj konsiderohet gjithashtu si dita e fitores në Europë, që shënon fundin e luftës së dytë botërore në kontinent në vitin 1945.